Karl Lagerfeld, i cili ka lënë macës së tij pasurinë 200 milion dollarë. Si mund të justifikohet një veprim i tillë? Dëgjoni, ky rast, edhe unë e kam lexuar, ky rast është te imagjinatës tonë, domethënë. Se si ky njeri kaq i pushtetshëm edhe ekonomikisht kaq i pasur, në testamentin e vet, ja besoi gjithë pasurinë e tij, asaj kafshë me cilën ne ishim mësuar ta shikonim, sepse ai gjithmonë me të shfaqej. Ishte krijuar gati gati një lloj profili. Po, si simbioz. Edhe nuk ishte çudi, domethënë që mund t'ia linte edhe por edhe kësaj kafshe. Por në mos harrojmë tek njerëzit ne përmenda disi. Edhe ky ekuilibri ndonjëherë anon drejt të pazakontës. Pra, në rastin konkret ajo ka qenë dëshira e tij dhe ashtu është konkretizuar, por ne do të kishim menduar që ato para mund të shkonin fare mirë për bamirësi dhe në një drejtim tjetër.